Fshati i Paqram ka qenë ndalesa radhës në kuadër të turit elektoral të kandidatit të koalicionit Bashk Fitojmë Zefila. Gjatë këtij takimi ai ka marrë mbështetjen e banorëve të kësaj zone për një vot masive në 14 maj. Po ke arti ndimi e 15, thonë vend Zefila, unë gjithëshëm për largë e për ofër, po kishe përnu në bashkine, në komunën e Bushatit e kërta të zona, edhe u pa të ba thirë e thorë, votënje Zefila se i shofim harën. Realitetja është të du, se ti në banë rrugën, ti e sa fillohë punë, pastrohë këtë kanalit, vë ditën katoni, pa pagu i lekë. E kjo ishte një mësi i dha Paqramit, ti e në banë rrugën, ti në projekt, që ka kam ata projekte që ke pas te, e ke pas me bo prit pisli e në Paqram, rrugën. Po shë banë ti? E bane prej në cepislit e në rrugë qëtër, sa që prej 1.5 km që ke pasve ba, bane një ajashtë. Njëherë për muë, je një njeri punëtor, je shumë i nërshim, nuk je lafazën me shoa, po premtus edhe realizus. Gjatë këti takimi, kandidati Hila ka renditur disa prej prioriteteve për këtë zonë, ndërko që kreu i PD në Vaudejës Benard Ndreca, si banori këti fshati, i ftoj të gjithë të votoj numrin 3 në fletën e votimit. Ne sot, në fshatin Paqram, një nër prioritetet kryesore, një investim i munguar nër vite, i domosdoshëm tashmë, sepse jemi në vitin 2023. Unë e di, por më mirë se unë e dini ju dhe asë kusht tjetër. Domosdoshmërin e nërtimit të një ujësielësi funksional që do bëjtë mundur furnizimin me ujtë pishëm të gjithë banorëve të fshatit Paqram. Dashur miq të mi, ne duhet votojmë numrin 3 dhe zotin Zefila, sepse të votu numrin 3 dhe zotin Zefila, kena votu këto projekte për të ardhmen e Paqramit, për të ardhmen e familjeve tona dhe për të ardhmen e çdo të riut që këtu po largohen në çdo moment. Të bashkohemi edhe një herë, të bashkohemi si që kena zakon, si që do në tradita ju në këtu, sepse i vetmi kandidat, i vetmi kryetar bashkijet, që Paqramit ja ka sjell syt, ja ka sjell zoti Zefila. Investimet në infrastruktur, në ujtë pishëm dhe mbështetja për fermerët janë disa prej prioriteteve për këtë zonë në 4 vitet e ardhshme.